Jemi rikthyer sërish në studio dashur miq për të vazhduar tani me pjesën tjetër të emisionit dhe me mysafirët për ditën e sotme. Kemi antar të një grupi shumë të veçantë këtu për na treguar pak për punën e tyre, për projektet e tyre dhe për shumë gjëra të tjera. Me ne kemi Lum Havolli, baterist dhe Galdon Reçisa. Nuk e kam të shkruajtur se çfarë pozicioni aty, kitarist i grupit, Frizhon. Shkruhet me dy soja, po shqiptohet me Frizhon. Ok, kemi këtu studio, hajde një. Përshëndetje. Mirë së ardhët. Mirë na erdhët. Mirë se gjetëm. Që shë jeni kështu me mëngjesit, a kemi zuherët të më herë të zakonisht, apo jeni të hershëm? Jo, si të hershëm, ja, ja me flajt nga. Jeni njërës të hershëm. Kjo është e mira, se kështu njërës nga duhe ne që i kemi kështu edhe me energjit mirë besa, apo ja. Po. Gjani, na tregoni pak për grupin që nga e mëri duke që është një grupi veçant, edhe që nga duke a juaj po ashtu i veçant. Na tregoni pak kështu detaje për këtë grup. Nëse dënë me ditë për emër, emëri është zgjedhë nga i gjithë bendi, është një fjallë franceze me origjinë që titlohet Frisson, e cila është... Frisson? Po, po. është termi shkencor për ethet që i merrni kur dëgjojnë muzikë. Do me thonë, sa herë ke pas ndo një rëqetje, ajo thirët Frizhon. E momentin që e kom po, që e kom ledzu atë fjallë, kam thonë, këtë duhet me qenë emri i bendit tim në të ardhmen. Shumë kom pëlqenë emre, ju përzoj, definitivisht. Definitivisht. Mu pëlqenë shumë kuptimet pas emrave dhe mu pëlqenë shumë nja pas keni përshtatë kështu. Frizo, Frizho, me ethet, do me një lidhje perfekte. Aty, provojmë. Sa antar jeni juve të grupit, jeni vetë ju dy zbesoja, po? Jo, edhe dy tjerë. Grup me dy veta? Jo, edhe dy tjerë jemi. Êshtë Ilir Brajshori, është në gitarë dhe vokale, edhe Shpëtim Smëlica është në bas-gitarë. E kuptan, ju keni vetëm kështu këngë instrumentale, apo jo? Jo, kë gitaristi është edhe vokalist, Ilir Brajshori, po, frontman. Pa tjetër. Loj muzikës, besoj, po, ashtu të veçanë si emri, nuk është se i keni nga këto muzikët që shpesh në gjohen? Ka shumë variacione në gjëndër. Shkën... Ka njerë shkën në ekstreme, ka njerë shkën në qëtësi, muzikë pak ma qëtë. Po është shumë, ka shumë zhënëre që ajnë kombinume me njëna tjetër. Në vishë në përmbledhe kësha thonë mujna mu klasifiku si ekstrim metal. Ekstrim metal. Tashme i keni sjellë edhe një album të ri që e keni quajtë Self, apo jo? Po. Na tregoni pak më shumë rreth albumit, sa këngë i ka gjithsej? Albumi ka 10 këngë gjithsej, ndërta janë pëthuj se 3 që janë vetëm instrumental, tjerat janë me përbajtje tekstuale, si gjithë. Qka ju flenë më shumë të kërë zhënër që e keni zjedhë kështë të aman? Kërë zhënër, të pak të në une, une ndjej si një qkarkim të energjisë negative, dhe me thonë gjithë, gjdo njeri, pa marë parasysh me qka mirët ku jetën, ka mirë edhe të këshia, e fatkecësht këshia dinu akumulu, si tetrisi që është dënat mirët gjduken, gjdo gabim të mledhet, e metali është një kanal i cili mundet me shkarku dënat energji negative, edhe me hek, ndash me mlef, ndash me gzim, edhe me qa shto e shoh unër të pak të muzikën metal në jetën time. E kuptam. Ylle? Lumi. A, më falë, Lumi, gjithë më një ka bëjemra, më falëni. Mu më pëlqenë shumë zhënëre që e bojna se e di që në zhënëra tjera nuk isha mujtë me funksionu që është funksionaj në Frizhon, se në Frizhon mëj me shkru që ka do, edhe tani shkoj të e zbërthuj që ka bënë ose që ka zbënë, po të njëtë në ku mëj edhe me mbi nga rku një pjesë edhe ajo me najtë në kongë. Po, normal me diskutime të bendit, se nuk mëj veç me pruën e përshamull pjesë,
edhe me thonë që shtëpja bojnë, apo diskutu me antarët e bëjnë. Po si zhandër i muzikës nuk është që ka shumë për hapje në Kosovë. A është e vështirë me funksionu një grup me një zhandër të tilë? Realisht, ajo është një keq konceptim, se zhandri i metalit edhe i rockut është gjithmonë gjallë, gjithmonë shnash e mirë, që thojmë, po fatkeqësisht, tash edhe vetë ka muzikën thirrjet underground. Ajo, si përka broku alternativ, si përka ekstrem metali, si përka gjitha zhanrit që janë jashta mainstreamit, që kuptohet, ajo nuk ka me pas një kapje të gjanë, si ka, abedin, muzika mainstreamit, cila është pop, rapi, trapi e këto. Nuk ka me pas kur atë masën e madhe, si që ka pas në vitet e hershme, por mirë po është një frym që nuk din më shu, e ka bende aktive shumë, abedin, unë e vetë si producenti muzikës, bjetesa ime varet nga sa ka muzikant aktiv. Muj me thonë... Dhe në dhimi ishme që jeti... Dhe je i knaqër. Gjatë pandemis, unë e kom ndërtu karierë, realisht. Kështë që unë nuk muj mua në ku, skina gjallë dhe mire dhe kom e pas shumë lansimet të albumeve në të ardhmen shumë të ofert. Tani, ju albumin e i bëra dhe një kontrol faqes në Facebook, aty ku ju postoni informacione, fotografi, edhe që i shikoja fotografit e bendit ishin kështu gjitha në mënyrën tua edhe shumë dhe qanë. Keni përcjell dhe me një koncert promovues, ashtu e pashën? Po, e kena pas në Kino Armata me 5 Mars. Ka qenë një organizim pak ma formal, se që është në koncertë ordinere të metalit, se ka qenë me ullë, se e zakonisht në koncertë... Ka qenë mosh, e zakonisht njërës të janë shumë gjithë kohës. Edhe e kena befasu pak edhe publikën, se nga konë me një duke që nuk e mësu, me nga pa neve si bëndë, se zakonisht dollim me tesha normale, kështu nuk bojmë nga i farë... Para pregaditja, diçka vishkin... Kje si që jeni, si që ndjeni dhe dimin atë të skejnë. Kemi thonë për promovim të albumit është gjina nëse nuk e bojmë pak ma official, ma zyrtare, me pas duksa, majica, mërqë. A të veshën tuaj, po? Veshën tonë me skenografi e tjerë të shtëm. U bë sold out? Ashtu e keni shvetur, ju vjen mirë për të gjithë, se normalisht ka vazhur sukses. Realisht, kështu, ndihem, është një loj ego boost, kur e din që gjitha biletet jenë shqit për një interval gogjat shkurt kohore, më rrënda disa ore, po realisht, ma shumë ka dhim të zemrë, se e di sa shoku në kom që nga ka sa fanë, si sa njeri që nga përkra prej që jena formu, e fatkeqësisht s'ka mujt me mri, se... Përderi sa ajë ka qenë punë, me gjitha biletet jenë shqitë. Pas taj të është një shumë keqë me bod në një loj pa drejtësie, sidomos në këta kushte që edhe pak nga friga e përhapje së virusit, kena dosht me mojtë pak koncerti, pak ma intim, kanë qenë të vetëm 80 biletak ishtë në shqitje, kështë që për këtë njerës që kanë dosh me qenë atë, s'kanë mujtë me qenë atë, për për që nga përkrojnë, ju falë ndërojmë edhe kena me pas koncerte në gëgja ma shumë. Ok, shumë i. A është ndryshe të bësh një koncert në pandemi, dhe si që tha t'ju ka qenë ullur, gjë që s'është e zakonçme. Po, ka qenë ekstrem një, edhe pse, realisht në anën time, one kur jam në skenë, 98% kohës i kom sytë më shelë, edhe vetëm jam duke e ndigjuar bendin edhe të provu me jep një performant sa më atë mirë, kështë që për mu nuk ka ndë një loj dryshim, por për sëri është një ajrë i ndryshim, kur thjesht ka njerës të marshu, të stompu, e ndjeni një lagështi tjetër, një energji, një frym tjetër, po mirë po edhe pse ka qenë një koncert që ka pos për kufizime fizike, a përsëri e kom dje atë ajrë, atë energji, atë frishën. A ka qenë kjo koncert i parë pas një kuhet gjatë, apo keni qenë aktiv herë pas herë dhe gjatë ati vitit pandemisë, dhe pse ende po balafaqohemi me ta? Në tetorë 2020 e kena pas në Termokes një koncert, po mas ati jo. Kjo u konë një planifikum
teorikisht kena pas qef më së me bo kur gjët albumit të ri deri te promovimi i albumit deri me 5 mars, po kena pas edhe dëshirë me dalë me performu live, se... Ju ka morë male për skinën. Po, na ka morë male. Edhe tani, ja, e pa të mba në Termokis, në tetor, një koncert, tani kena thonë nuk po bajma në ai koncert deri te kemi promovimin e albumit. E përmendet që tash keni me pas edhe koncerte të tjera, s'keni mund dalë apo jo? Ka me bazar tjetër. Brenda rrethonave keni me bëu çka të mundemi. Jashtë rrethonave s'mundemi me bëu asgjë. Kjo që shpresojmë që me uljen e masave rritet aktiviteti 100%. Plane për të tjera, për këngë të reja, për këngë shto? Konstant jemi duke shkru material, duke incizu albumin e dytë vetësoj, kënë më i shkru... E kënë njësë. Për thuj se 10 këngë i kënë shkru për tretën e pastaj atë eliminohen 5, zgjedhën më të mirët, kështu me radhë, kështu që për material kemi me bëllëk, që thë. Ka në plan me bëllëk. Veç me zgjedh atë ojken. Po, ka i makin. Qaja. Jena konstant shkëmbim të idejav. Unë e Galdoni e kemë shambull kë e bjen një ide të instrumentalit. Unë edhe Galdoni e shkrujmë një piesë tani i lirë që është frontmeni i bendit, mundet marrë dhaj me një ide vokalev, ose dhaj, pasi që është gitarist, dhaj mundet me bodi që kanë gitarë. Qështë është procesi? Krim të rria është 100% e lirë. Kështë dhe që bjen një ide, detyra bendit është realisht me kapi iden edhe me provu me... Iden e se cilit me bo një? Po, me realizu. Sa më të mirë që mundem tash, atë njerëz jemë, provojmë. Po, realisht kompromisi është atë që e bën muzikën unikë. Se asë një një prej neve përmenimin temë, që a bojna veç vetë si muzikanta, nuk krasuat me që ka bojmë kur jemi të gjithë bashkë. Qëfar tema trajtoni aktualisht? Qëfar tema trajtojt në këtë loj muzikën, në këtë loj zhanëri? Si që ceka është një outlet për energji negative që e kje, kështë që kanë mu trajtu realisht temat më të këshia që mundën imi paramenu, si që është shembul keshë trajtimi i botës. Këto e në disa temat cilët përmendi që janë edhe në albumin tonë, keshë trajtimi i botës, abuzimi i njerëzve për shkak të fuqis ligjore, mungese përkrojes nga shteti, tjetër në një temë lufta, e cila është një temë që është gjithmonë aktuale në popullin tonë, historinë tonë, edhe si që përshjit edhe në të ardhmen tonë, po shpresojnë që jo. Këta e është një revolt kjo, një revolt ndaj, dhe temi aktualitetit edhe vini tonë. Nëse jo, nuk isha thonë një revolt, për thjesht një pasqyre mendimeve të bendeve, kështë të bendit tonë, më falë. E, kuptaj. A shkon mesajja ty ku duhet në përmit këngës tuaj? Po, nëse më rrinë me kuptu vokalistin. A, oke. Rocket drejt për zdrejt, po ty bërtit. Ty bërtit, oke. Tani, pëse si keni marrë ato instrumente, ne se baterin nuk mund të marrim këtu, se do dhe ata ndëgjëm në fakt shumë. Por, nështë do finë të aprofëm, tani me thëndë drejten, për mua, unë nuk e kam dëgjuar shpesh këtë rrëmë muzikore dhe nuk mund të themë mos e pëlqej, nuk e pëlqej, por se kam e merak, më te për Tuman Kuqa, mund të bëni Tuman Kuqen ju me këtë verzion kështu? Janë i dhe për... Me qefi kisha bo bareshën në një verzion metal, nëse egzistën. Shumë kurios e në kështë ndashme dhe gjushëm. Nështë ta vim atje dhe ju presim. E bëmë shumë bashkë. Jeni të mirë se orë dhe gjithmonë me njëtën mirë priti, mirë presim. Fa tjetër. Tani, mardënja juaj me bendin si është, ju jeni shok prej kosh, apo jo, keni ato zënë ka tuaja, se tani grupë se cili ka të të vetat. Po, realisht. Une me Ilirin një nga prej shkollës fillore, a ju shpërngull prej Suedis dhe unë im shpërngull prej Bregu Dillit, kam shkun në Mshër. A ju shpërngull prej Suedis dhe u shpërngull në Mshër. Tani aty e në ataku në shkollë fillore, është 2012-2013. Edhe prej atërë këm po që ka dhaj interes të muzikë, për nuk e këm ditë që ka instrument në shpe. Edhe kër e këm po që ka gitarë, e këmë thirë tani të one, e këmë thonë
E kam unë një set bateria provojmë na i san. Kështu me asnjë anë s'kena ditë vish sa ina kanë vogël që aty kena provu që atë sa kemi ditë. Tani me kalimin e kohës për mes dhe kontakteve kena kontaktu me Galdonin, kjo është 2013, edhe prej që asaj ditës, jena unë i Liri edhe Galdoni të pa që nuk kena ndru, po të pandashëm. Kë Galdoni njëtë në ditë kërë e kena taku u ardhë me emnin e albumit që e përmenet në fillim të intervjistës. Na unë edhe i Liri kena pas inicialet tona se s'kena ditë. Unë në emrin e bendit. Po, emrin e bendit. Emrin e bendit, po, se e përmendi albumin, apo nëse, Frizon, që është shumë interesante, dhe kështu da e kemë, sa herë për ta përmendur. Kush është më nevriku të grupi? Më që e ka 5 minutë që më shpesh? Ka njerë i komur. Ka njerë i ka Galdoni. Jumë perfekcionist për disa gjëra. Galdoni ka njerë i ka një këmë pasë mama të shkën si me fazë. Shkën faza faza, herë të njënë, herë të tjetërë. Kush është më i buti? Se në këtë zhanërin tua e se dija mund të konsiderojmë të butë. A gjithimi gogja down të earth dhe të qëtë. Po shpëtimi është. Shpëtimi është. Basiste. Ata e kemi panda. Okej, kush i paguan kafet shpesh? Kush është më dorë lishuari dhe më dorë shtrënguari, sepse? Ndo këtë Galdoni është mas shumë të që nga ka pagu kafet. Më dorë lishuari. Nëjse, edhin që e ke për me gjizemër, kupton? Une, vishë se kuptova, kështu e, kuptova pytin, për vishë se pritë, do në zonë. Okej. Dhe e fundit, kush ka më te për sukses me vajzat? Prej grupit. A, që të e kemë zonë dojnë. E kemi Leonardo DiCaprio. I ka ardhë të pytjet me spes të fundet. Mirë, ja këtë ndiri njëri tjetër. Shikom, ne ju presim sërish me bareshen të miksuar këtë radhe. Shpresojmë që mu i me realizu. Shaka, falimderit shumë që ishit këtu. Kënaqësi për ne, ta trajtojmë edhe këtë temë, edhe këtë loj muzike, për po ashtë të mësëm edhe më tepër për albumin tuaj Self nga Frizon. Frizon. Faleminderit shumë, të ishim me ne. Faleminderit edhe juve që na ftuat. Ndërkohë, ne do të shkojmë me pamjen e Prishtinës dhe kthehemi për herë të fundit tamam këtu në emision.